të shtroja një studim të, të Institutit Studime Politike të fundit. Ai analizon fushatën zgjedhore deri tani dhe vë alarmet kuqen disa bashki, të kuqen disa bashki. Bashkia e Elbasanit nuk është në 3-4 themi më të rezikuarat, por është 90% e rezikuar. Pra flamuri kuq, alarmi kuq është ngritur në bashkinë e Elbasanit për këto zgjedhje për sa i përket tensionit të partive politike, ndikimit të oligarkëve dhe pjesëmarrjes së tyre në zgjedhjeve, bandave kriminale, konkurrencës së ashpër, diferencës votës me parti dhe angazhimit të shtetit apo përdorimit burimeve shtetërore në fushatën e 14 majit. Pra gjitha këto komponente, sipas këtij studimi, janë prezente në fushatën e Elbasanit. Keni një koment për këtë situatë, keni një koment për këto gjetje, a është ky realiteti që ju përcillni për ditë atje? Situata si është e fushatës? I përgjigjet si është realiteti politik jo, në i procesit? Jo, në raport me këto gjetje, normal që kam dakordësitë mia, sikurse mund shtoja ndonjë hije në dakordësinë time për ndonjë pikë aty. Procesi zgjedhor sigurisht është i tensionuar në Elbasan sepse marrja e votës ka nisur kohë më përpara dhe angazhimi në këtë rast i strukturave shtetërore, i administratës, i shtetit, i policisë është i dukshëm pro majorancës, madje ndjekur edhe metoda tilla që dikush nga votuesit në një takim ma ka konsideruar terrorizëm politik nga mënyra se si i qaset votës majoranca dhe si kërkon ajo ta rrëmbej votën ndaj votuesit. Duke intimiduar, duke intimiduar në forma dhe mënyra të ndryshme, jo thjesht me joshje, jo thjesht me shkeljet ligjit zgjedhor, sepse shkeljet rënd ligjit zgjedhor, me punësimet fiktive, por edhe me formën e kërcënimeve që vijojnë mendimin ekonomike, vazhdojnë me largimin nga puna të vetë personave apo të rrethit të ti familjar, me presionet ndaj biznesit dhe të gjitha llojet e formave duke përfshirë edhe themi lejimin apo mos lejimin e kryerjeve të aktiviteteve caktuara nga banorët në territorin e tyre. Dhe të gjitha këto janë elementë që kërkojnë të devijojnë vullnetin e lirë të votuesit. Pra panorama është shumë e thjeshtë. Kemi një shtet, ta themi në tërsi, në të dy nivelet lokal dhe qëndror, i cili ka lënë gjitha punët e shtetit, lokale dhe qëndrore, dhe është i fokusuar vetëm tek rrëmbimi i votës. Dhe shkel me dyja këmbët ligjin, bën ligjin e bën si doj, dhe përballë ka një votues i cili kërkon të ndryshoj situatën, sepse normal shteti me format e tij dhe elementet e tij. A keni prova për këtë, për këtë skem, po sigurisht i kemi provat dhe madje. Po pse nuk i nxirrni zoti Boçi? Po mirë pra tashi i kemi provat dhe un po them madje. Kur them madje do i nxirrim ose madje i kemi bërë gati për spak. Ja, të argumentoj që sipas ligjit drejtuesit e administratës lart apo drejtuesit e administratës lokale nuk mund të marrin pjesë në eventet që kryen kryetari bashkisë. Sot gjithë drejtuesit e drejtorive të bashkisë të administratës lartë shtetit janë në krah të kandidatit në takimet e tij, kanë dalë, është shkelur mos gaboj neni 382 fraksion 1 dhe parashikohet vepra penale që do dërgohet në spak me gjitha elementët e saj sepse linqet treguesit janë postuar dhe janë aty, spaku merret me krimin zgjedhor. Po patjetër, merret me krimin zgjedhor. Në 2021-shin ju si PD dërguat 10 radosë. Dhe njëherë nuk ka rëndësi, tashi më thatë, më thatë. Asnjë përgjigje nuk ka pra. Arjon, mos kalojmë, domethënë, të kapërcejmë nga problemi në problem duke shmangur problemin kryesor. Pra, problemi dhe thelbi i reagimit tuaj, ishte si do e zgjidhim ne? Po, ne do e zgjidhim në rrugë ligjore apo jo? Apo kërkon nga mua që të jem një shtetar ligjor që atë që ju i keni dalë për zotë sa i punë, që nuk është fare e lehtë, është shumë e vështirë. Ne kemi dalë për zotë, ne kemi dalë, po shumë mirë. Atëherë i ditë gjitha këto përcaktimet, gjitha këto epitetet. Më thatë dhe një gjë, a keni gjetur fakte dhe pse si dërgoni? Unë po thoja madje dhe do i dërgojnë dhe ta argumentova shkeljet ligjore që janë bë.
dhe të argumentova që po dhe fakte tjera të mënyrës së trystimit blerjes votës do i paraqesin. Kemi bërë dhe deklaratat politike, kemi shënuar dhe emra konkret, cilët janë të angazhuar persona që njihen. Po atëherë po të bëj unë pyetjen, po të bëj pyetjen, meqense ti je gazetar, opinionist dhe e njeh mirë situatën në Shqipëri, kur nuk e zgjidh SPAK-u dhe kur nuk e zgjidh shteti, lutem shumë, a jep alternativën kush e zgjidh? Po më dhe këtë pyetje, kush e zgjidh? Jemi në role të ndryshme. Jo, s'ka rëndësi, unë po të bëj pyetjen. Ta themon, ta themon. Tashin, unë e ushqej pyetjen, jo se dua të vetë ty në pozitë vështirë, por dua të nxis debatin dhe këtu t'japim zgjidhjen. Nuk ka njerëz neutral në këtë situatë. E para hapi parë do dilja të thosha të vërtetë. Të thosha të vërtetën që në shërbim, nuk i besoj SPAK-ut, se SPAK-u është i kapur. Zidhjen, më është i kapur SPAK-u. Po më jep zgjidhjen se ti po e thua që SPAK-u është i kapur. Si shumë mirë. Sy për sy dhe dhëm për dhëm me ata ose mos merr pjesë fare. Zidhja, zidhja, si është? Sy për sy dhe dhëm për dhëm me ata. Sy për dhëm, me ç'kuptim sy për sy. Me polici dhe ne me polici dhe ata me polici dhe kush tha që kjo nuk është betejë, a thua është luftë, është luftë, është betejë. Jo e thua, e them unë, e tha dhe ju e kam thënë edhe unë dhe po e themi të dy. Po pra, dhe po e themi të dy. Po, ashtu është përplasja, sy për sy e dhëm për dhëm. Dhe nuk është një përplasje e barabartë sepse normal e gjithë zinxhiri shtetëror është i pozicionuar në një llogore dhe është kundër zgjedhjeve, kundër votës, sepse këtu është alarmi, kundër qytetarëve, sepse qytetarët duhet votojnë me vullnetin e lirë dhe këtu duhet ulërasin për këtë gjë. Sfida sot nuk është do fitoj Luciano apo do fitoj Belindi. Këtu sfida është e demokracisë, është e votës dhe ne e shmangim, e rrotullojmë tek kurioziteti i kandidatëve, kë gjërat e tjera sot është një betejë krejtësisht absurde nga mënyra se si impostohet, nga mënyra si realizohet dhe nga mënyra e mjeteve që përdoren për ta realizuar. Kjo është situata dhe ka përballje, ka përballje. Po do e vazhdojmë përplasjen, po do e bëjmë përplasjen politike dhe ligjore, sepse ne do servirim model tjetër para qytetarit, jo duke u nënshtruar, sepse këtu s'duhet ketë asnjë hezitim as nga dëgjuesit dhe votuesit, vota do mbrohet deri në minutën e fundit, deri në pikën e fundit. Dhe jemi të vendosur për këtë, kemi bërë për gjatë gjithë kohës, unë kam qenë dhjetor që merrem me këtë gjë. Është para bler, zoti Boçi, deri tani thatë që është para bler. Dhe njëherë, edhe këto pjesë është tjetër procesi kur deformohet në tavolinën e numrimit, por nuk besoj se ky është rasti i denoncimeve tuaja, se juve thoni që është para bler. Vota ka disa faza, nuk është vetëm çështja e numrimit, çështja e votimit, por është edhe mënyra se si i qasesh votës. Unë jam trek politik, unë kam ide, kam vizione, unë paraqes programin, unë ftoj kandidatin të vi këtu, pse zvjen kandidati këtu? Pse pengohet kandidatit, paraqes alternativën e ti, dhe tjetë publiku a i që të vendos në bas cilësive që ka vizioni dhe programi dhe idet dhe cilësive që ka mbrojtësi ideve dhe i vizioni, sepse njeriu kërkon që të balafaqoj të vërtetën, balafaqoj të mirën, të shoj perspektivën, të ngjallë besimin, dhe këtë gjë një kandidat që është kandidat që vërtet është serios në garën e tij dhe një parti që e ka propozuar është serioze, nuk përdor mekanizma të tjerë, e sjell dhe bën ballafaqimin. Ata fshihen, fshihen pas supeve, fshihen pas deklaratave, fshihen pas faktit që duan ta bëjnë një betejë politike, sepse del kryeministri i pari i garës dhe ai përmbledh gjithë tjerët në i çon fasadë dhe vetë merr rolin e garuesit. Ndërkohë që unë garën nuk e kam fare me Ramën, jo se unë Ramën nuk e kam pas në garë, unë garën e kam me tartmen e qytetit. Okay. Unë sfidën e kam me tartmen e qytetit. Madje nga mënyra si vjen gara, nuk e kam as me kryetarin aktual, sepse ai nuk bën garë. Ska as program, ska as llogaridhënie, se tek e fundit ka qeverisur 4 vite. Hajde 4 vite, jep llogari, çfarë ke bërë, çfarë nuk e bërë, dhe janë qytetarët ato që vendosin. Këto janë metodat politike. Ne jemi politikan dhe unë zbatoj metodat politike. Krau tjetër nuk ka metoda politike, sepse përdor metoda para politike. Përdor ushtrin, kërkon, trysnoj votën, kërkon që të marri kartat e identitetit, i thot mësuesve, i merë peng mësuesit, mjekët, gjithë, të tjerët bizneset, mësillni listat. Prova për këto keni, sillni, jo, këtu janë po të prova. Provat i kemi paraqitur, ma, si s'ka reagim, i kemi paraqitur, i kemi bërë denoncim, kemi nxjerr formularin për katës që i kërkohet mësuesit, që kam ledhur
numrat e kartave të identitetit me detyrim, kemi nxjerr kërkesën ndaj administratës së shëndetësisë që dhe ata të plotësojnë formularin, të sjellin 20 votues, sepse për ndryshe largohen nga puna, dhe çfarë provash tjera duhen. Unë si jam ai polici, unë jam kandidati, nuk jam unë investiguesi, unë jam kandidati dhe kandidati, unë jam njeriu politik, unë jam njeriu politik që i drejtohet qytetarëve. Sepse nëse atëherë vektori i zgjedhjeve, Arion, e di kush është vektori? Jo, vektori i zgjedhjeve ka ndryshuar tërësisht. Njëherë, jo, vektori i zgjedhjeve ka ndryshuar tërësisht. Unë duhet bëj luftën me shtetin, administratën, policinë, me gjithë. Ndërkohë ku janë qytetarët? Se unë shkoj ke qytetarët. Unë jam personi i qytetarëve. Unë shkoj me ata, bashkëbisedoj me ata. Dhe duhet dini një gjë. Forca e qytetarëve nuk ndalet, sepse ajo fryma mund gjithçka dhe këdo. Nuk do heqim dorë, qytetarët do jenë të mbrojtur. Po këto metodat politike do përdorim ndaj metodave para politike që përdorim sot në majoranta. Sigurisht, sigurisht. Debatin për para. Sulo, kishe nërmën të replikoja më tej me në hyrën tënde, apo të reke Sidarasi? Sidarasi, okej. Po, falenderit e një...